Bashkia Dibër ka çelur sezonin turistik. Në sheshin Nazmir Rushiti organizua panairi produkteve të zonës i kthyer në traditë tashmë, e njohur ndër vite si panairi i qershisë, por që këtë vit ishte pa qershi për shkak se i gjithë prodhimi u dëmtua nga gricat. Në këtë panair nuk mungonin prodhimet bio të zonës, të cilat tashmë, pas hapjes së rrugës së Arbrit dhe afrimit të Dibrës me Tiranën për një orë, mund t'i shijojnë të gjithë. Në këtë festë të përvitshme, përveç banorëve vendas, kishte plot vizitorë të ardhur edhe nga qytete të tjera, të cilët shijuan gatimet tradicionale, produktet natyrale dhe koncertin me këngë valle. Me këto produkte bujqësore, blegdorale, artizanat dhe refushat të tjera, thjesht jo vetëm për promovimin e këtyre produkteve, por në radhë parë për promovimin e turizmit në Dibër. Është viti parë që bëhet një panair pa qershinë e Dibrës. Dhe po e shohin Tirana, Dibra, Shqipëria, se sa e rëndësishme është qershia e Dibrës, pasi jo vetëm është mungesa në treg, por edhe çmimi aty ku është prodhuar është me 8.000 lekë, 7.000 lekë, 5.000 lekë. Dibra ka prodhuar çdo vit nga 3.000 tonë qershi dhe ka furnizuar jo vetëm tregun vendas së Dibër, por edhe në Tiranë. Promovimi i turizmit në Dibër është shumë i rëndësishëm dhe këtë e ka ndihmuar dhe ndikuar edhe rruga e Arbrit që është hapur dhe ju e keni pa gjithë vetë se sa shumë turist po vinë në Dibër dhe detyra jonë e gjithëve është që të bëjmë promovimin jo vetëm të produkteve bujqësore blegdorale, por edhe të zonave turistike si Inoska, Grama, Korabi, Lura, Drini dhe gjithë zonat e tjera, pasi gjithë zonat e Dibrës janë zona turistike. Me paketën e maleve, këto zona që përmenda do të kemë prioritet dhe do të zhvillohen dhe të gjithë ne duhet jemi të përgatitur edhe për një shërbim dhe kulturë më të mirë shërbimi. Përgëzime për këtë organizim, por ajo që është nevojë është që të tilla organizime të jenë sa më të shpeshta, të ketë sa më shumë publicitet, ketë sa më shumë kërkesë për të ardhur njerëzit për të vizituar, sepse realisht tashmë me rrugën e Arbrit ne kemi hapur një perspektivë të jashtëzakonshme për qarkun e Dibrës, që është perspektiva turistike. Dhe gjithë turistët, jo vetëm tuajt, por dhe turistët e vendit, duhet vinë dhe të gjejnë këtu mikpritjen dibrane, duhet të gjejnë shijen e sofrës dibrane, por të dyja këto janë të pakuptimta pa produktet bio të kësaj zone dhe kësaj treve kaq bujare. Prandaj unë jam një falënderim për gjithë ata artizanët, fermerët e kësaj zone, të cilët vazhdojnë të kultivojnë traditën, vazhdojnë përpiqjen që në kushte të vështira, nuk diskutohet, të mbajnë akoma zanatet vjetra, por natyrisht edhe atë një traditë bukur të kësaj zone, siç janë odat e burrave, takimet, vizitat në për zonat turistike, vizitat në zonat e trashëgimisë natyrore dhe padyshim parqet e mrekullueshme që Dibra ka. Kështu që në këtë panair bëhen bashk tradita, artizanët, nxënësit e shkollave profesionale që do duhet padyshim mbështeten, edhe duhet bëjmë një thirrje të madhe kudo që kemi mundësi, jo vetëm në për këto takime, por sidomos pushteti lokal, mësuesët, zyrat arsimore, që sa më shumë djemë dhe vajzat të drejtohen arsimit profesional, për të marrë një zanat, për të marrë një armë të fortë për jetën e tyre, që të kenë mundësi, që të krijojnë një jetë mirë dhe të kenë mundësi të paguhen me punën e tyre të mirë. Prandaj ne duhet të bashkojmë bashkëtash artizanët, nxënësit e arsimit profesional, turizmin e aventurës, edhe pushtetin lokal, për të bërë një strategji të zhvillimit të ri të turizmit Dibër mbas bërjes rrugës së Arbrit. Prandaj edhe një herë përgëzime për gjithë ata dhe për vajzat e djem që po na shoqërojnë këtu me këngë dhe valle, për gjithë ata që ka kontribuar në këtë aktivitet, edhe unë edhe Alma si deputet e rinj të Dibrës, do ta kemi në prioritetet tona zhvillimin e traditës, zhvillimin e kulturës, zhvillimin e turizmit, edhe natyrisht ajo që është më e rëndësishme nga çdo gjë është krijimi një brezi të ri që ditë shërbej, ditë kontriboj e ditë mirëpres.
Qarku i Dibrës tashmë pas hapjes së rrugës së Arbërit është bërë më i aksesueshëm për të gjitha atraksionet turistike të kësaj zone, si lugina e Drinit të Zi, Mali Korabit, liçenet e Lurës, zona turistike të Bulqizës, Matit e të tjerë.